Me rrogat aktuale të blesh një shtëpi në Vlorë duket se është thuajse e pamundur. Sipas agjendëve imobiliare, çmimet janë rritur, ndërsa trendi është se ato do të vijojnë ende të rritën. Ekspertët pohojnë se vetëm gjatë këtij viti çmimet e apartamenteve janë rritur me 30%. Ata argumentojnë se kjo vjen si pasojë investimeve të mëdha që po bëhen, si projekti i portit dhe i aeroportit të Vlorës. Paralel me çmimet në rritje, ka ardhur edhe kërkesa për të bler pasuri të paluajtshme, ku shumica e blerësve janë të huaj ose emigrant, të cilët zgjedhin Vlorën për një banesë të dytë. Ekspertët e agjensive imobiliare parashikojnë se trendi i rritjes së çmimeve do të vijojë. Ata pohojnë se çmimet e ndërtimeve të reja në Vlorë aktualisht variojnë nga 1000 deri në 2200 euro metri katror. Zona më e preferuar mbetet ajo e Lungomarës, ku një apartament varion minimalisht 1400 deri në 1500 euro metri katror, dhe në qoftë se flasim për vijën e parë që është pamja nga deti, shkon deri në 2000 euro metri katror. Shtetet më të mëdha blerëse janë Polonia, vendet të Gjermanisë, por nuk mungojnë blerësit nga Amerika, Kanadaja dhe padyshim Italia.